S'e kom besu në fillim. Po tani jam gëzu shumë normal. Qenë pak e vështirë, se fillimisht bazenin nuk e kena 50 metra, është 25 metra, edhe e kemi ma vështirë me u mësu me bazen. Me u adaptu në 50. Po. Po, motivi jem ka qenë shumë i lartë për me vazhdu kështu në tash që kom arrit me thy rekordin. Edhe Çka ke thonë vetës kur e ke marrë vesh që e ke thy rekordin shtetëror? S'e kom besu në fillim. Po tani jam gëzu shumë normal se kom punu shumë edhe kom sakrifiku shumë për me arriti këtë. Kush për këtë sukses edhe për këtë arritje, kur kthehesh më prapa, kujt i falënderosh pakëz më shumë? I falënderona familjes që ka qenë mbështetësi numër 1, trajnerëve, klubit.